Për dikë, stina e verës dhe bregdeti është një burim të ardhurash dhe një mënyrë për të siguruar jetesën. Këto janë shitësit ambulant në plazhin e Durrësit. I përkasin të gjitha moshave, duke filluar nga fëmijët e vegjël dhe deri tek të moshuarit. Secili prej tyre ka zgjedhur një mënyrë për të reklamuar produktet e tyre, duke shpresuar çdo ditë që pushuesit të tregojnë interes dhe mundi i tyre të shpërblehet me para. Çdo pushues i cili qëndron në çadrën e tij duke u relaksuar, nuk mund të mos ketë dëgjuar të paktën një herë thirrjet si vaj plazhi, pije freskuese apo ushqime dhe produkte të tjera. Duke lëvizur çadër më çadër në kërkim të klientit të tyre të rrallës apo duke qëndruar në bregun e detit, qëllimi i tyre është i njëjtë për të gjithë: të fitojnë sado pak. Të pyetur se si i shohin fitimet këtë vit në krahasim me vitet e tjera, ata shprehen të pakënaqur, edhe pse nuk kanë se çfarë zgjidhje tjetër të kenë. Konsumi për to është ulur ndjeshëm dhe fitimet janë të pakta. S'ka pun, s'ka, s'ka pun. Unë ka një muaj. Një muaj? Ka u pak turistë vitet e tjera? Shumë më pak. Shumë më pak. Nuk ka shumë shitje? S'ka shitje. Shumimet një loj janë. Shumimet një loj, nuk ka shumë? Një loj, ja, ja, ja. Shumimet një loj janë. Ju vini çdo vit për të ushtruar këtë aktivitet? Po çdo vit. Çdo vit. Ashtë një jetese për ju? Po për verën, po. Për verë, për dimër. Ka, për dimër. Ku të gjejmë? Ku të gjejmë? Kam gati që në maj. Që në maj si po shkojnë shumë të vit? Të shqitja këtë vit e shumë shtrejnë. E në shtrejnë? Janë shtrejnë shumë. Gjenë shtrejtuar qimë me t'ju, apo në ardhë? Ka ardhur nga jashtë, nuk e di që shma bimë. Te, unë e ma shumë shtrejnë bananë. Bananë e ka 100, dhe vjenë 30.000 lekë arka këtu në plashë. A vjenë shumë pushuesi? Jo, shumë pak. Shumë pak? A fitoni shumë? Kësë një të tjera? Them drejtën, pa rejnë afare, 50 lekë copën fitoj una. Djetra. Shitësit ambulant, mësë të tepërmi, shije në zonën e plajit në qytetin e Durrësit. Për ta deti dhe temperaturat e larta do të thot një shpres se më shumë pushues do të relaksojnë në këtë plajsh, dhe ndoshta, dikush do të ketë nevoj për produktet dhe shërbimet të tyre.